Për 1.000 persona, vaksin imi mbyllet këtë javë, shprehet kështu kryeministri Edi Rama, teksa shtoi se presi marrëveshjen për 360.000 doze të re të vaksinës, gjithashtu Rama shpreson se brenda 14 muajsh të ketë kryer gjithë procesi vaksinimi në vend. Për këtë rreth 1.000 persona, vaksinimi do të përfundojë këtë javë, ndërkohë që po shtrihet në të gjithë rrjetin e bluzave të bardha, këtu janë sot prezent mjek, infermier nga Durrësi, nga Mati, nga Bulqiza dhe ndërkohë nesër mos gabohem ne do të jemi në Vlorë. Do vazhdojmë dhe në zonën poshtë. Nga dita në ditë kemi një konfirmim të rëndësishëm për të finalizuar marrëveshjen për 360.000 doza të vaksinës AstraZeneca një orën parë. Mbrëm kemi pasur një tjetër kontakt me një tjetër shtet mik në kuadrin kontakteve që kemi stabilizuar me disa shtete dhe përsëri dhe aty kemi shumë shpresë realiste që do të kemi një sasi tjetër dhe mbetemi shumë të bindur që skenari A, ai i vaksinimit të gjithë popullatës, natyrisht atyre që duan të vaksinohen, sepse nuk është me detyrim të realizohet, që do thotë brenda 14 muajsh, ne të kemi kryer gjithë vaksinimin.